Të dërguarit e Komisionit të Venecias e than fjalën e tyre. Puna e ekspertëve të reformës në drejtësi është në rrugën e dur, ndërsa palët politike duhet të zgjidhin vetë, nëse duan të zgjidhin antar të gjyqësorit me 84 apo 93 vota. Të dy këto variante janë në përputhje me standardet europiane. Çështja më e diskutueshme politike është ajo e shumicës për përzgjedhjen e kandidaturave në organe të ndryshme. Ekspertët kanë propozuar shumicën me 3/5, ndërsa opozita shumicën me 2/3. Të dy këto zgjedhje janë në përputhje me standardet europiane. Nuk i takon Komisionit të Venecias për të thënë se cila do të jetë zgjidhja më e mirë. Në konkluzionet e bëra publike në mbylljet e takimeve dyditore me ekspertë politikanë në Tiranë, ata sugjeruan se ka mënyra të tjera përveç shumicës së cilësuar, ashtu siç ka edhe mekanizma zhbllokues, ndërsa theksuan se është po aq e rëndësishme dhe mënyra e përzgjedhjes së kandidatëve për një gjyqësor. Duhet të sigurohemi që kandidatët të plotësojnë kriteret që kërkohen dhe më pas të votohen. Ka mënyra të tjera që mund të përdoren për të siguruar përbërjen e duhur të Këshillit të Lartë Gjyqësor apo atij të prokurorisë. Në momentin që do të zgjidhet shumica e cilësuar, duhet të ekzistojë një mekanizëm për zhbllokuar sistemin nëse ka probleme. Raportet vlerësuan se reforma është urgjente dhe duhet të garantohet një drejtësi e pavarur, pasi gjyqësori ka humbur besimin e qytetarëve për shkak të korrupsionit. Kjo është një reformë e nevojshme dhe urgjente. Qytetarët shqiptarë kanë humbur besimin tek gjyqësori dhe kjo vjen si pasojë e korrupsionit. Kjo nuk është thjesht për të realizuar, por është një reformë që duhet të realizohet. Siguroj pavarësinë e gjyqësorit, konceptin e llogaridhënies, si dhe të luftoj korrupsionin. Gjyqtarët e korruptuar duhet të dalin nga sistemi. Reforma është në rrugën e duhur. Në lidhje me mandatin e prokurorit të përgjithshëm, raporterët zgjodhën që rekomandimin e tyre ta bëjnë publik në raportin përfundimtar, ndërsa për njësitë e hetimit antikorrupsion, të cilat parashikohen të jenë të pavarura nga prokuroria, ekspertët ndërkombëtar thanë se precedent të tillë kanë Italia apo Kroaci dhe ky mekanizëm funksionon. Legitimitetin e draftit për pjesën teknike e paralajmëroi gjatë ditës edhe konstitucionalisti Gent Ibrahimi pas konsultimeve me ekspertët ndërkombëtar. Ky draft që ne kemi legitimohet absolutisht. Çështjet që kanë nuanca politike, ata japin vetes kohë dhe mundësi për të menduar dhe për të dhënë një përgjigje që është edhe politike. Komisioni Venecias pritet që në sesionin e 12 marsit të miratojë dokumentin përfundimtar të opinionit të raporterëve, në tryezën e të cilëve ndodhet drafti ekspertëve të nivelit të lartë, amendamentet e LSI-s dhe vërejtjet e Partisë Demokratike. Por partit politike përgjigjen për çështjen më të debatueshme, ato të votave për zgjedhjen e antarëve të gjyqësorit, e morën që këtë të premte dhe duhet të gjejnë vetë një zgjidhje e cila sipas ekspertëve të Venecias kërkon besim të ndërsjellët në funksion të një reforme të rëndësishme.